Një dejavu e shëmtuar për Liverpoolin, një dejavu e bukur për Realin e Madridi dhe mbi gjitha për Carlo Ancelotin, mi që dashën të një mështë e Realin kampionit absolut, si ku ishte një nga Më pak favoritët gjatë këti edicionit të Championsit, por ja dorin në nërko kemi bezdisu në këtë mëngjes, gjesë, kolegun tonë ashtu si që do të radita e të hënës, është Alfred Gura i mene, mi gjitha si një tifozi i Interit dhe i Liverpoolit, nuk të eci më me këto. më mjësi, më Me më gjesi, më pak i Interit po me Liverpoolit. A s'ke lidi, e gupte, jo. e gupte. Nuk ka lidi, nuk është me Liverpoolit. Ishtë... <laughs> Jemi të fosë vetëm të ibejt, naturisht. Flavio se unë s'ka përdu në njërë, se jemi drejtë fundit në sezonë. Me interi, me interi, me interi. Me interi dhe me flamurtarin, qajnë e që mbarojnë, mbaruar, me ato Se tiranën e kanë zënë, të e zaptuan, tiranën Nuk mund bësh, për shakë, për shakë. Nej, se përdu rikësuar të e finalja... Nuk ishte ajo finale spektakulare, por në fund... tashmë shmër rali është bërë, se ajo shpreja famshme për Gjermanin, që në fush vinë vërdal një mëdhjet në fund fiton Gjermania. Dhe Reali tash është bërë kështu, luajn 36 ekipe në Champions, po gjithsesi në fund triumfon Reali. Sidomos kur kanë një italian, ja, që Acelotti, ka Ancelotti natyrisht bëhet hyn dhe në histori tashmë, mm -hmm. trajneri i parë që fiton katër trofe Champions i dhe ky Real natyrisht është futur në histori jo vetëm për numrin e, e madh ta themi të, të trofeve të fituar, 14, duke të në 7 diferencen me, me ndjekësi më të avrë që është Milani, por mbi gjitha pasi, uh, duke që nëse është heraj 5 brenda pak vite që rali shpallet kampion e Europës, shumë futbolistë kanë hyrë në histori i futbolistë të cilët kanë veshë u fanelën e rali që nga Marcelo, Dani Carval, Benzema, Bejle, shumë të tjerë, me Ronaldojnë që gjithashtu është një prej futbolistëve që ka fituar 5 herë, por njerë kujtojnë me ka fitur me me Manchester United, ndërsa katër të tjerë me me Realin e Madridit. Nuk ishte le ta themi ajo finali spektakolare që ndoshta prisnim të gjithë sa i përket lojës flas, mm -hmm. por uh, gjithsesi uh, Reali u tregua edhe një herë mbi të gjitha mjeshtrit finaleve, jo se uh, në sfida të dysmë finale apo të çerek finale kishte bërë. Natyrisht, sepse uh, këtu desha të dile. Në fakt që në pjesën e parë më tepër uh, menagjoj, u mbrojt shumë mirë, mm -hmm. e studioj mirë kundërshtarin dhe në funda rriti dhe e goditi me me një kundër që më pas e rezultoj mm -hmm. vedin Po mund të marrë ma champions qempionësin me një gjuajtje në poshtë? <laughs> ka ndodhur dhe të tjera. Liverpoolja ka marrë të otën hamit me dy gjuajtje. Dy gjuajtje në port, dy gola, në më para dy vitesh, mm -hmm. në atë finale të rësishtë angleze. Pra, bërë vetëm dy gjuajtje në port, asokohë, skodra e... e e klopë dhe arritit fitonë me, me rezultatin 2-0. Në fakt, finalet shpesher uh, sportdashësit apo tifozët i presin, le ta themi, uh, finale spektakolare, por uh, të pakten, qëfar më kujtohet, ka padur edhe finale, ndoshta edhe deri diku edhe më mërziqme, do thoi unë, unë, mm -hmm. sa kjo mes Ralli dhe Liverpoolit, sa i përket lojes. Finalet bukër mund të, të cilësojmë atët vitit të kaluar, por kujtojmë që ishën 2 skuadra englesë dhe në përgjithsi uh, kur... Si dhe mos kërë i përplasen anglezet, pa vërshirë se unë kujtova pak më herë të sfidën mes Liverpoolit dhe Tottenhamit, por ajo e vitit kaluar ka qënë deri diku një, një finale e bukur mes Njësa, finale dhe, me City Në finale spektakulare e Liverpoolit mbetet vetëm ajo me Milanin. Ajo mbetet e pa jo, jo spektakulare. Por gjithës si, uh, Ancelotti u, u akmore edhe njerë ndaj, ndaj Liverpoolit me që përmënda atë finale. Uh, pa vërshirë se ishte hakmarë shumë shpejt uh, në vitit 2007 pra me në atë finale, të fituar me Milanin në, në Athin, por edhe njëherë uh, u akmor pikërish ndaj e këtë. Me gjithë të kjo ndeshje, mbyllë si parin, Karim Berenzema arriti të rekuperoj si që thash edhe para publicitetit diçka nga sendet e vjedhura nga Prodani. I bëri mirë. I rekuperoj, po, i oguri <laughs> i mirë. Gjithë që... e si, uh, oguri mirë ishte fakti që Benzema u shpallë dhe gola më i mirë i këtë sezonin manchme, ishte në, në Champions. Dhe ndoshta uh, le ta themi ka mundësinë më të madhe për të për të fituar, për të triumfuar në fund të sezonit për sa i përket topit të art, duke qenë se ka qenë vendimtar për Alin, jo vetëm në Champions, por edhe në në kampionat. Por tani më si do të jetë kjo verë me një merkato të çmendur kanë Në fakt merkatoja e e, e verës ka nisur pasi ato që mund cilësoj është janë si bomba e merkatos tashmë janë zyrtarizuar, Haaland u transferua tek Manchester City. Një të përpjegjeve serioze për Champions-in e vidit ardhëshmë? Edhe njerë Guardiola bëndë atë tentativën e fundit, a themi se... Të gjithmon, bomo, se bomo, përse mora asma Haaland ikë përste? Okay. Gjithmonë, uh, edhe gjatë këti sezoni e ka patur, le ta themi, atë merakun e ti të kësulmi për të patë një, pat një lojtarë me mm -hmm. shumë e er, emër në, në repartin e avancuar. Arin transferon Haaland, një futbolist... E, e dim, do më të se qëfar është kja. Me karakterë, transferoja, po me... Naturisht, kërë vjen puna e si, dhe Parisi, Flavio, <laughs> gjithë e dim se qëfar ndodhë. Dhe rasti konkret është transferimi halë në të siti, por edhe qëndrimi Mbappé bapë të këtë Parisi. Qëndrojës, përgjë. Lajmi tjetër, bërë. sensacional, do të gjithësoja, mm. i merkatos së, së verës. Mbappé bapë qëndrojë në Paris, naturisht, mbullohet, mbullohet, a themi, me... me para apo me rrog dhe mbi gjitha merr le ta themi disa plus e bonus në në kontratën e tij jo në aspektin financiar, pasi ai është i pa diskutueshëm, por Mbappé ka marrë edhe le ta themi rol drejtuesi tek tek Parisi. Nëse vendos Mbappé në Neymar mund të largohet. Mbappé mund të vendos edhe për trajnerin e ri, Nëse duhet qëndroja po... Që ka bë aksioner, do më thëmë të... Me pak fjalë, është kraut djodh i Alkelejfit në vendimarjen e klubit. Naturisht, shifrat të tila, apo, le të themi, prioritetet të tila që vendose në kontratën e një futboliste, nuk i ka pëlqyër haskujt në gjithë Europën shumë drejtues klubesh, mbë të gjitha presidenti i La Ligas, Tebas, ka, ka reaguar, duke cilësuar si një vetë vrasja, apo leta themi për, për futbolin, mm. këtë që ka bërë Parisi, por duket se drejtuesve të klubit francez, jo. drejtuesve të klubit francez nuk do të jadim farë. Apo e që ndorë edhe nga mesi, në fakt, në televizje? Nuk mund të sejme se po e që ndorë nga, nga mesi, por që duke edhe prioritetet të tila mba tregojnë që i gjithë projekti tyre të isa ardhmes, bazohet pikërish të këllë i francezë. Me gjithë të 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 ndoshtë të mba pes, mund të këtë ardhë pak keqë uh, që nuk shkojnë në teke Rahali, përsi me mënyrën se si, apo me këtë letësi që Rahali i fiton të Champions, si, ndoshtë të do kishtë e mundësi që të triumfonde në, në kompeticionin më të rëndësishë me Europian për klube, edhe pse si që ka teksuar vetë, uh, Julli Frances, a i ka qëndruar të këparisi për ta ndimuar pikërisht skodrën franceze që të, të triumfoj në kompeticionet europiane, por se sa do e rri, diçka e tilë në betet për të parë, aq shpët tepër, kur për balë ke kërë alinë Madridit. Absolutisht e pashmangshme dhe ajo, ndërko, do doja të flistin për një tjetër kup të mbyllur me sukses, pak cilat janë të animu që ka rënë zhurma dhe pluri, përjetimet, letemi efekte dhe pasojat e Conference League, finales së luajtur në Tiran. Në fakt, Duke që më ka kaluar një vit, po, është një, dhe javë ka kaluar. Sepse banë edhe disa loj, leta themi, lidhje me finalin e qempion, duke qënë se në Francë do dhe në mm. Franc, disa rëmuja, tifosët cilët e në të ju në stadium, pa, pa. pa bilet, nërkoj që gjithë, uh, pa dhe nga ta që uh, tha që uh, më mirë që më në Tiran, të akshim zhvillohë finalin të Iran, të pak të në aspektin e, e tifozëve, por naturisht për vendin tonë ishte një, një sukses shumë i math, organizimi një finale e të i dill pavarësisht se kompeticioni i tretë për nga rëndësia në Europë, por prapë më mirë se habitnet superiore është natyrisht aqë më tepër që është një një kompeticioni organizuar nga UEFA, por pati vlerësime edhe nga drejtuesit e UEFA-s. E vjet më themi notë negative mund, mund të përmëndin pjesën e kapacitetit të stadiumit, mm -hmm. por që gjithsesi edhe kapacitetet e toaletave publike. Ajo uzgjitë në ditën e dytë, <laughs> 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 ditën e parë ishte pak problem, por gjithëse si johlandeset nuk ke mësua në kofë. Sa tjetë lana, vanose, welcome to Tirana. Ishi... Edhe toti vanose. ti pëlqyre shumë restorantet tona, mësha dhe po, pashë. Edhe bregdetin, naturisht. Skafak si nuk Italia ka fërë. Osi se Italia ka zonë bregdetare. Ka pak por, më shumë bregdet se ne ka vështëviri Italia. Por gjithëse si kjo, metra? kjo uh, pjesa jonë, e Bregdetit duket sikur u bën më shumë përshtypje e vërtet e vërtet e se kanë parë edhe edhe totit natyrisht i bëri përshtypje si, gjithsesi si. mund në përgjithësi mund të themi që ishte një një event historik Për, për vendin tonë në organizim i kësej finale. Ndërkohë, do të kalonim tek komtarja për të mbyllur, Alfred, për bëhet gati për ka për shtyper? ka njësur, prej disa ditësh, ka njësur grumbullimin në tropikal në durës, për sfidat e mojtë që shorë, kujtojmë që kemi dy sfidat... Ne nuk sfidat... kemi që nërë grumbullimi për komtarja, mbledhim në për hotele. Jo, ja, në fakta, atje është në resortin tropikal, duke që nëse ofronë edhe... Në le të themi e Po pra, nuk kemi një qëndër grumbullimi për komtarën. Në fakt... Do të imbledim një resort privat. A, jo, është... Shumë bugur. Ve... Koverçano e do më tonë okay. është... Oke, ta po bërë një krasimes mes Italis dhe, dhe Shqipëris, edhe në aspektin të natyrisht, Italia kampion e Europë, kampion e botë, dhe... Kështu që ne shpresojmë bitë gjitha që të, të fitojmë grupin B të ligës, grupin e dytë në fakt të ligës B, në zëllitë dhe, lirin dhe lirin e Rusia, e kombeve, naturisht doja të atheksojë ditë shkatë të tilë, kemi përbalë Izraelin dhe, dhe Islandën, me Islandezët që përbalë me i filimisht, e më pas me, me Izraelin në, në Tiranë, mm -hmm. Kemi dhe një sfidë misore në muajnë qërëshorë, duke qenë se sfida me Rusin nuk do të zhvillohet për shkak të preashtimit të Rusisë nga në e UEFA-s për shkak të pushtimit të Rusisë ndaj Ukrainës dhe uh, natyrisht do të zvendësoj një sfidë miqësore me me Estoninë. Ne kemi të gjitha shanset për të zënë vendin e parë në këtë grup, duke qenë se përball kemi dy rivalë me të cilët ne jemi përballur edhe më përpara. Kemi i kemi mposhtur, por natyrisht edhe na na kanë mundur. Po i kemi por, i shku, na kanë ardhur. Por si. që gjithsesi uh, në letër mbeten një përballje deri diku e barabartë dhe ndaj them se i kemi të gjitha mundësitë për për të zënë vendin e parë në në grupin e dytë të Ligës B për të ngjitur më pas në Ligën A dhe për të përballur me kontratat më të forta në të në Europë. Themi prapë në Ligën B shpejt e shpejt. Rëndësish rëndësishme për... e shqe ti shkojmë një... <gjithi> Rëndësish me e shqe ta provojmë, e vërtet. shpesh dhe atë, le të shpesojmë që ashtu si që përdorin një resort privat për të mbledhur, mësë përdorin transportin dhe autobuzet e linjës për të shkuar në për këto ndeshje e ekipi në Aq masa e ekipi marë pësoj. A me që po, sepse... Falzot, falzot. Dakor, dakor, më të dhe... I rëmsojmë ndeshje në më të që e kemi dhe në pies... një pjesë marë në Europian, kështu që besoj disa gjëra janë janë mësuar dhe janë bër janë bër mirë. Në fakt do qofti. do me të me, um me diçka si për... të fundit që Abisnet Superiore më që përmendë u mbyll, kështu që u mbyll me lavdi, sigurisht Tirana me një ndeshje të çuditshme me 17 gola edhe pak uh... e er, rëndësishme është që mori trofeun Flavio për pak të gjithë tifozët e Tiranës, ngriti kupën, festoi. Kështu që E vërtet ka vazhduar festa deri në mesnatër, e Renis Gjoka ka kënduar himnin e ri të Tiranës, se ishte për pak i vjetër ai pajtim Strugës, ata lojtar nuk kim njëfte më breziri i tifozëve, megjithëse sigurisht legjenda dhe ata që meritojnë respekt absolut. Ndërkohë që dashur është gjithçka nga sporti, Alfred, faleminderit. Faleminderit ju. Ka përshtypjen do kesh punë gjatë kësaj jave, ndërkohë uh, dashur ne po largohemi me përshtypjet më të mira edhe nga regjia na bëri sinjal që duhet ikim. Do të rishihemi nesër në 7:00 vetëm në adresat tona të Syrit. Fillon me Gjyri është e jona. Dhe ndërit, putë të